Pas transplantit të mëlçisë të kryer me sukses të plot nga Spitali Amerikan, tashmë mrekulli e radhës se këtij spitali ka qenë një operacion i rrallë ndaj tumorit. Një pjesë tumori me përmasa 40x20 cm është hequr me sukses nga një paciente, duke shënuar kështu një revolucion për mjekësinë, shprehen mjekët, pasi deri më tani ky operacion ka pas qenë i suksesshëm për tumore deri në përmasa 33x13 cm. I've never seen a tumor this big before. I've operated on a number of very large tumors. Kur më parë nuk kam parë një tumor të përmasave të tilla. Unë kam bërë shumë operacione ndaj tumorit dhe mund të them me siguri se ky është me përmasat më të mëdha. Operacioni pati rrisje të ndërlidhura, por zonja nuk kishte mundësi të tjera për të shpëtuar, veçse t'i nështroi këtij operacioni. Jemi shumë optimist për këtë operacion të suksesshëm dhe uroj shërim të mbar zonjës. And hope for the best. Sipas mjekëve, pas këtij operacioni tepër delikat dhe të vështirë, pacientja është në gjendje të mirë shëndetësore dhe ndërhyrja fal profesionalizmit të stafit të mjekëve nuk pati komplikacione. Trajtimi vetëm është kirurgjikal. Suksesi është mjaft i mirë, domethënë nëse pacientët i mbijetojnë operacionit, që ka një rrezikshmëri diku deri në 10%, atëherë gjatësia e tyre është shumë e mirë. Domethënë mbi 90% jeton mbi 10 vite. Ndërhyrja u krye nga stafi i specializuar i mjekëve të Spitalit Amerikan në drejtimin e kardiokirurgut torakal Arben Koqiqi dhe shefi i kirurgjisë torakale në Heart Hospital University College London, profesor Martin Howard.